Do të rrish me prind këto, zoj, sa to kanë nevojë, për një dorë. I pas thonë për para, je qeni, je qeni, ja? Sot qeni po po pall e njeriu po vuan. Ton. Qa të them tjetër? Ai që të ka lind, të ka rrit, duhet t'ja dish për nderë, se po të ishte kështu, atëherë s'linë shkrimtarë. E din vetëm baba ti, që jo më shëret do ta provosh kush është nëna baba masi të lindish kalamaj të rriten dhe mos të ngjojnë ose mos të arrijnë të të respektojnë. Atëherë ta shofish ti se kush që në kanona, atëherë ta kujtosh, po të të jesh shumë vonë. Kupton? Qa them? Për mu ju uroj gjithë shqiptarëve të duhen pleq, se ato kanë jetë të shkurt, nuk kanë jetë gjatë, se nuk rron plaku 65 vjeç, në 100 vjet sa ka, të shumë. Po kohën që e ka met do ta shijoj. Do të ketë dashuri goce, dashuria fik zjarrin. Dashuria, jo dashuria në aspektin tjetër, po dashuri me zemër, të kesh zemrën e mirë, ajo fik zjarrin që niset, po ta kesh me qef fiket. Pra, se e çon ëmbëlsinë. Ose sot provojnë atë idhtin.